Zoti ju bekoft të gjithëve dhe të gjithave. Të gjithë ata që dëgjojnë dhe të gjithë spektatorët, të gjithë ata që në këtë moment prezentohen, përshëndrohen, mbyllin sytë e tyre për të dëgjuar mësimin, për të bërë lutjen së bashku dhe përqëndrohen sikur realisht të gjithë të ishim në personalisht së bashku, duke folur për Zotin, duke ju lutur dhe përlëvduar emrin e Tij dhe sa e bukur është që të gjithë vëllezrit së bashku, kështu që largësitë apo linja e internetit nuk mund të na ndajë, sepse në shpirt jemi të gjithë së bashku të mbledhur për të përlëvduar Zotin ton. Në këtë ditë do jemi duke medituar si gjithmonë në mbretërinë qellore, në ungjillin e Zotit ton Jezu Krisht. Kështu që do jemi duke folur në lidhje me shëmbulltyra dhe të gjithë ilustrimet që Zoti Jezu Krisht përdori për të mësuar fjalën e Tij, doktrinën e Tij, kaq të bukur. Kështu që do hapim Biblën në librin e Lukas 12 nga varku 32 në 40 do jemi duke lexuar sot. Është një nëntitull që thon Thesare në qej, dhe le të shohim se çfarë Zoti dëshiron të na mësojë nëpërmjet këtyre vargjeve. Dhe thot Zoti: Mos ki frikë, o tufe vogël, i thot Zoti apostujve. Ishte një tufe vogël, një grup i vogël, ishin delet e Tij, ai që kishte përzgjedhur, i kishte emëruar, e ndiqnin ato gjithandej, ai po mësonte doktrinën e tyre. Dhe hap pas hap, Zoti gjithashtu i mësonte të gjithë njerëzit, sepse shumë njerëz e ndiqnin për interesin e mrekullive, sinjaleve që ai bënte. Shumë të pak ishin ata që interesoheshin për të dëgjuar doktrinën e Zotit, por këtu ne jemi për të mësuar doktrinën e mrekullueshme të Tij. Dhe prandaj Zoti thot: Mos ki frikë, o tufe vogël, sepse Ati tuaj i pëlqeu t'ju jap mbretërinë. Kështu që sa e bukur është i lëvduar qoftë Zoti, që thot që Zoti ton i pëlqeu që të na japi mbretërinë qellore. Dhe në 33 thot: Shitni që të keni tuajan dhe jebni lemosh. Bëni për vete kuleta që nuk vjetrohen. Një thesar të pashtershëm në qej, kur vjedhëzi nuk afrohet dhe tenja nuk bren. Kështu që si ju duket? Pasurit dhe gjithçka që mund të fitohet, por që në atë moment Zoti po i këshillon të ata që ata të bënin, që të arrinin, i thot që ata që ishin të pasur dhe kishin shumë pasuri, milionerët, le të shisnin gjithçka dhe t'ja jepnin të varfërve, njerëzve që nuk ishin para, ushqim, veshje, këpucë, që nuk kanë ku të jetojnë. Kështu që t'i shisnin gjithçka dhe t'i ndanin me njerëzit e varfër, të janë në nevojë, dhe u thot: Merrni kuleta që nuk vjetrohen, sepse në antikitet, duke qenë që nuk ishte banka, njerëzit ruanin pasuritë e tyre nëpër kuleta apo nëpër çanta speciale, dhe disa i vendosnin në tokë paratë e tyre. Dhe thonë që bëni për vete kuleta që nuk vjetrohen, sepse gjithçka që vendosnin në tokë vjetrohet, shkatrohet, prishet. Po kur Zoti thot bëni kuleta që nuk vjetrohen, po i thot ato kuleta shpirtërore për të ruajtur ato thesar shpirtëror. Thesarin që Zoti po mëson të doktrinën e Tij, të besonin në Zot, të bënin urdhërimet e Zotit, të bënin vepra të mira. Dhe ky është thesari. Ky është ajo që thot: Bëni kuleta që nuk vjetrohen, në mënyrë që të ruani thesaret, thesaret qellor që mos të prishen. Dhe aty nuk vijnë vjesit dhe nuk i shkatron tenja. Kështu që Zoti po fliste për thesaret shpirtëror, për pasurinë shpirtërore. Jo sepse Zoti ishte kundër për njerëzit që kanë pasuri, por Zoti po tregonte që kanë njerëz ambicioz, të frikshëm, të këqinj, që duan vetëm të kenë para, të kenë shumë para, dhe
dhe nuk përkujdesen për njerëzit e varfër, jetimët, njerëzit e nevojë, për njerëzit që nuk kanë punë, që nuk kanë mundësinë për të gjetur një punë ku të fitojnë të nevojshmen që i duhet. Kështu që Zoti flet për këtë lloj thesari dhe i thotë që nëse ju bëni thesar dhe ruani, vinë hajdutët dhe vjedhin. Ndërsa thesari që Zoti po thoshte ishte ai shpirtëror, ishte që të fitojnë jetën e përjetshme, të kërkojnë mbretërinë e Zotit, të jenë të drejtë. Ky ishte thesari që thot asnjëherë nuk do prishet, nuk do shkatrohet, askur s'do t'ju avjedhë. Është një thesar që do zgjas për gjithmonë. Është një thesar që do ta marri me veten në jetën e përjetshme. Zoti thot në 34, sepse atje ku është thesari juaj, atje do jetë dhe zemra juaj. Kështu që Zoti ju thoshte që nëse ju jeni ambicioz dhe keni shumë para dhe me lakmin ja ishni të varfrin dhe mashtroni dhe i përdorni ata duke i marrë interesat të larta dhe duke i vjedhur në një mënyrë apo një tjetër të varfrin, për ju fakti që po bëni kaq shumë para, zemra juaj është në ambicie, në të keqen, dhe ditën kur Zoti do ju thrasi, juve do jepni llogari dhe ky thesar shkatrohet, apo të tjerë do përfitojnë nga ky thesar dhe ju do keni humbur jetën e përjetshme, sepse nuk keni asgjë për të prezantuar para Zotit, nuk keni asgjë në duart të tua për t'ia prezantuar Zotit. Dhe në 35 thot, le të jeni jetë tuaja ngjeshur dhe llampat ndezur, do thot që jepni shembull të mirë, dëshmi të mirë dhe ndajuni ambicioneve të keqes, ndani materializmin veç. Dhe kështu që atë që ju duhet të kërkoni është të kërkoni jetën shpirtërore, jetën e përjetshme dhe i thotë që jetë tuaj të jenë të ngjeshura dhe llambat ndezur. Ju duhet të jepni dëshmi të mirë, shembull të mirë, sepse ju do merrni bekime nga Zoti. Por Zoti do ju japi të nevojshmen, sepse Zoti e di që ju keni nevojë për gjërat materiale të jetës, por pa ambicie, pa dredhi. Vetëm po ndanë Zoti që gjë më rëndësishme është të keni llambat ndezur, që është fjala e Zotit, doktrina, urdhërimet e Zotit, të përmbushni fjalën e Tij, të jepni shembull dhe dëshmi të mirë të njerëzit në mënyrë që shumë shpirtra dhe shumë njerëz për shkak të dëshmisë tonë të vinë dhe të besojnë në Zot, të vinë dhe të besojnë në Zot dhe ta kërkojnë atë ashtu siç ai e meriton. Dhe thot në 36, dhe ju ngjajuni atyre që presin zotërinë e tyre kur të kthehet nga dasma. Ai këtu jep një ilustrim dhe thotë që shkon një person në dasëm dhe ai lën rojtarët që t'i ruajnë shtëpinë, që të jetë e sigurt shtëpia e tyre. Gjatë kohës që ai ikën dhe kthehet dhe thotë që ky shërbëtor duhet të jetë besnik dhe i thotë kush do jetë ky njeri besnik. Kur zotëria ikën në dasëm në mënyrë që kur ai të kthehet të jenë aty të gatshëm të t'i hapin dhe gjithçka të jetë organizuar, dhe thot janë fatlum ata shërbëtorë që zotëria kur të kthehet do t'i gjej zgjuar. Do t'i gjej zgjuar do të thot që i gjeti duke bërë punën që ai kishte dhënë për të bërë, duke përmbushur me të gjithë përgjegjësinë. Dhe kjo do të thot të jerëzuar. Dhe thot në të vërtet po ju them se ai vetë do të ngjeshet dhe do t'i ula ta në tryez dhe do të vi pranë dhe do të shërbej. Do thot që Zoti fillon dhe i jep një bekim këtyre burrave dhe grave shërbëtor të Zotit, të cilët Zoti i dha bekime, i dha dhurata, që ato t'i punojnë të dhurata dhe të fitojnë shumë njerëz për mbretërinë qellore. Që këta njerëz të jenë besnik, të jenë të drejtë dhe të përmbushin detyrat e tyre dhe që të bëjnë vullnetin e Perëndisë. Dhe thotë që kur Zoti të vi dhe të kthehet, t'i gjej aty duke bërë punën që kishin për të bërë dhe të bëjnë një punë të mirë, duke dashur të na tregojë që kur personi vdes, dhe në momentin e vdekjes së tij e përmbushi Zotin dhe bëri gjithçka që Zoti urdhëroi të bënte, dhe thotë që Zoti do ta bekojë atë. Dhe para se të vi Zoti, do t'i shërbej atyre dhe do t'i vendos në vendet e para dhe do t'i shërbej. Dhe thotë, dhe nëse vjen
në vigjilen e dytë apo në të tretën, është të moment që të vi këta shërbëtor që ruajn dhe janë besnik, duhet jenë të gatshëm dhe të përgatitur për t'i dhënë mirëseardhjen. Kjo është ajo që Zoti dëshiron nga të gjithë ne, nga burra dhe gratë, të gjithë ata që Zoti na ka dhënë mundësinë për të njohur rrugën e tij, na ka dhënë dhuratat shpirtërore. Dhe ne duhet të jemi besnik, të vendosur dhe të vazhdojmë përpara, dhe të shkëlqejmë dhe të jemi dritë që shkëlqejnë gjitha ndemet dëshminë tonë për të fituar shumë njerëz për mbretërinë gjellore, dhe që të gjithë njerëzit ta marrin të shembull dhe ta përdorin në jetën e tyre, dhe të bëjnë të njëjtën gjë që bëjmë ne me shembullin e mirë. Ata ta ndjekin dhe kështu Zoti do jetë i lumturuar dhe me ta, dhe do jetë duke bekuar dhe duke shpërblyer të gjithë ashtu siç ai dëshiron. Në 39 thot, por ta dini këtë, se po ta dinte i Zoti i shtëpisë, të cilën ori vjen vjedhsi, do të rrinte zgjuar dhe nuk do të linte ti shpërtheni shtëpinë. Dhe kjo është një ilustrim dhe thot që nëse Zoti i shtëpisë e din se kur vjen vjedhsi për ta vjedhur, ai do rrinte zgjuar ditë e natë, por duke qenë se ai nuk din, atëherë në jetën tonë shpirtërore ndodhe një njëjta gjë dhe thot që ju duhet jeni të përgatitur, sepse në orën kur nuk mendoni, biri njeriu do të vi, të kështu që dhe ne dhe jeta jonë shpirtërore duhet të jetë e përgatitur në çdo moment. Dhe kur thot që këta njerëz ishin zgjuar dhe prisnin Zotin e tyre, apo që pronari shtëpis ishte zgjuar që mos të vini dhe ta vidhnin, sepse nësa ai do ta dinte që do vini dhe do ta vidhnin, ai nuk do flinte ditë e natë për të qenë zgjuar dhe për të ruajtur shtëpinë. Dhe Zoti thotë që ne, ajo ruajtje e shtëpisë është jeta jonë shpirtërore, që ne duhet jemi të kujdesshëm çdo ditë e jetës sonë, në 24 orë të ditës, në 7 ditë të javës, në çdo ditë të muajit dhe të vitit, duhet jemi të përgatitur shpirtërisht dhe të jemi me Zotin, dhe të ruhemi që mos të bijem në mëkat, që mos bijem në kurthet e djallit, dhe duke bërë gjithmonë të mirë, duke qenë gjithmonë të mëshirshëm me njerëzit, dhe duke hequr nga vetja çdo gjë materiale, çdo ambicie, çdo dyshim dhe mosbesim, çdo dyshim, kështu që ne duhet të jemi të kujdesshëm, duke jetuar në mënyrë të kujdesshme, duke ndjekur Zotin, duke i punuar Zotit. Me dëshmin ton, neve punojmë për Zotin me shembullin ton të mirë, dhe gjithashtu me dhuratat shpirtërore, gjithashtu me doktrinën, kur ungjillsojmë, kur i flasim një personi për Zotin, kur i mësojmë të tjerëve. Në shumë mënyra ne jemi duke punuar për Zotin, dhe gjithashtu kjo quhet të jemi zgjuar për jetën ton shpirtërore, në mënyrë që në çdo moment që vdekja mund të na marrë në pabesi, ne jemi të gatshëm për të qenë para pranisë së Zotit. Kështu që të gjitha këto shëmbulltyre dhe ilustrime Zoti Jezu Krishti jepte në një mënyrë apo në një tjetër, në mënyrë që njerëzit të kuptonin që ishte më mirë të kërkonin mbretërinë qellore, të kërkonim shpirtërorën, të kërkonim fjalën e Zotit para se gjërat materiale të jetës, sepse gjithçka materiale merr fund, shkatrohet, ndërsa jeta e përjetshme jo, jeta shpirtërore nuk do të shkatrohet asnjëherë, dhe kjo është e rëndësishme, sepse kjo do vazhdoj përgjithmonë. Dhe këtu, tek Marku 13, ka dy fjali shumë të bukura. Në Marku 13, 12, thot Zoti, duke i folur apostujve të ti dhe njerëzve që ndishtnin, që në jetën e Zotit do jetoheshin situata vështirësie, problematike, sepse është logjike që armiku djalli do ishte duke vendosur të gjitha këto kurthe në jetën e njerëzve, por kjo nuk do të thotë që të jetë një arsye për të kthyer pas, për të ndjerë keq, apo që mos të përmbushim urdhërimet e Zotit. Kështu që Zoti po paralajmëronte dhe po i thoshte, për shembull, mes vështirësive të tjera që ju do keni në jetën tuaj, për faktin që i punoni për Zotin, që predikoni mbretërinë qellore dhe fitoni shpirtra për të, ju do gjendeni në përball faktit që vëllai do dërzoj vëllain në vdekje dhe ati birin, dhe bi do të ngrën krye kundër prindërve,
dhe do t'i çojnë në vdekje. Përse? Për shkak të predikimit të fjalës së Zotit. Për shkak se shkojmë në të vërtetën e Tij, që ndjekim dhe ndjekim dhe japim dëshmi të mirë për faktin që jemi llampa të Tij, jemi thesare shpirtërore, thesare që çojnë në jetën e përjetshme. Kështu që këta njerëz që janë ambicioz, që janë që nuk besojnë tek Oxford, atyre nuk do t'u pëlqej dhe kështu do kthehen në armiq në të njëjtën familje, për shkak të ungjillit të Zotit Jezu Krisht, për shkak të faktit që besojnë në fjalën e Zotit, për shkak që lexojnë Biblën, kështu që ata kthehen në armiq bit kundër paballarëve, paballarët kundër fëmijëve ose vëllezër kundër vëllezërve dhe kështu do ketë një përçarje në familje, mes familjarve, do ketë gjithmonë kritik, por Zoti Jezus thoshte që kur ju të jeni të urryer nga të gjithë për shkak të emrit tim, por ai që do të duroj deri në fund, thot Zoti, ai është më i rëndësishëm, do thot deri në fund të jetës së tij, ai që do të duroj deri në fund të jetës së tij, ai do të shpëtohet. Kështu që për shkak të kësaj, ne duhet të luftojmë për këtë shpëtim dhe të luftojmë deri në momentin e fundit të jetës sonë. Asnjëherë nuk duhet të ndihemi në ankth për shkak të gjitha atyre gjërave që djalli bën në jetën tonë, ose sepse vendos armiqësi në vetë familjet tona apo komshinjt, miqtë, të afërmit. Nuk duhet të trishtohemi duke menduar që të mbledhim sa më shumë pasuri, të grumbullojmë sa më shumë pasuri, por përkundrazi të shqetësohemi për të fituar sa më shumë pasuri shpirtërore, doktrinë, njohje të Zotit, le të shqetësohemi për të pasur Zotin në zemrën tonë, që Zoti të jetë me ne, që të na shoqëroj në rrugën që kemi marrë, që Zoti të jetë hija jonë dhe që ai të na ndihmojë dhe të na shikojë dhe që në momentin që vdekja të na vi, atëherë ne jemi gati me Zotin dhe ai do më pres dhe kështu atje do përmbushen të gjitha ato bekime dhe premtime kur thotë që ai do na bëjë që të ulemi në tavolina të banketeve dhe të festave të mëdha dhe ai do jetë duke na pritur dhe duke na shërbyer neve. Kështu që sa e bukur është të luftojmë për rrugën e Zotit, të luftojmë për të jetuar ungjillin e vërtetë të Krishtit Jezus, për të vazhduar hapat e Tij, për ta ndjekur. Kjo është gjëja më e bukur dhe në këtë duhet të shqetësohemi gjithmonë. Kështu që le të vazhdojmë dhe të lutemi Zotit tonë që ai të na ndihmojë dhe gjithashtu të lutemi për të kërkuar për nevojat, dëshira tona dhe gjithashtu sëmundjet. Zoti bekuar i gjithë pushtetshëm, të falenderoj Zot për mundësinë që kemi për të qënë këtu duke lexuar Biblën dhe duke medituar në fjallën dhe doktrinën tënde, duke mësuar për rrugën tënde, për të vazhduar për para, për të ecur për para dhe për të ditur për të jetuar dhe për të bërë gjërat mirë dhe një ditë të jemi para pranisë tënde në jetën e përjetshme, duke gëzuar shumë paqe, bekime dhe lumturim e ty, Zoti im atje në përjetësi. Faleminderit Atim qellor për këtë privilegj të kërkoj Zoti im në këtë moment që të shtrish dorën tënde mbi të gjithë personat, mbi të gjithë njerëzit, ata që kanë nevojë, sidomos ata që kanë hapur zemrën e tyre, që duan të hapin zemrën e tyre për dëgjuar fjalën tënde dhe djeku rrugën tënde, ata që dëshirojnë dhe duan të lexojnë Biblën për të gjetur të vërtetën tënde. Bekoj Zoti im, shtrije dorën tënde, ruaj, mbroj. Dora jote plotfuqishme t'i bekoj në të gjitha aspektet e jetës së tyre, shpirtërisht dhe materialisht, të kërkoj Zotim gjithashtu, sepse ka shumë njerëz që kanë dëshira në zemrat e tyre dhe luten për ato dëshira, ti plotsoj ato dëshira dhe kërkesa dhe nevoja që gjithsecili ka. Gjithashtu Zotim lejoj, mbroj Zotim, që të kalojnë problemet, vështirësi dhe nevojat e tyre. Jepi me bollëk, Zoti im, bëj që të mos i mungoj asgjë, të mos i mungoj ushqimi, veshja, shtëpia. Jepi ti parat për të paguar borxhet e tyre dhe për të jetuar më mirë. Ati mi shenjë gjithashtu të lutem në emrin e lavdishëm të Krishtit Jezus, birit tënd, që të shtrish dorën tënde shëruese dhe qofsh ti duke shëruar sëmundjet e ndryshme të trupit,
ato fizike, të gjitha shtu shërohat i mishenjë, të gjitha sëmundjet psikike, shkatro dhe hisht të gjithë magjit, shpirtra të këqin, të gjithë malkimet e djalit, që ofshin të hequra, shi dhe liroj, zotim jem pipaqe që të si njerëzve që vuajnë, hishe të gjithë trishtimin, të keqen, vetmin, shi martesat, shi qiftet, zotim, ata që duan të ndanë e divorcohen, prindre që braktisin fëmijët apo bashortet fëmijët, duan të ndahen, jepi zotim mirë kuptim, jepi dashuri, që në të ngrinë një familje të shëndosh me të gjithë shembulin, me më të mirën, që këto familje, këta fëmijë të rriten, me babalarët e tyre, me nënat e tyre, dhe të marrë një shembul të mirë, dhe që të mos kenë trauma në jetën e tyre dhe as komplekse, ati shenjë që ofshti që i bekon dhe i qliron të gjithë, duke shkatruar lidhjet e slavërisë të djalit, shtrije dorën tënde, zotim, bekoj të gjithë, ruaj, zotim, faleminderit ati shenjë që na dëgjon, që je pranë nesh dhe që na shikon, i bekuar dhe i lëvduar emri yt në shekuj të shekujve, faleminderit, Zot. Do t'i këndojmë Zotit, korin 150, shpirti shenjt e janë jetën time. Santo Espiritu llena mi vida, pues por Cristo yo quiero brillar. Santo Espíritu llena mi vida, úsame las almas a salvar. Alabanzas, alabanzas, alabanzas doy a Cristo el Rey. Alabanzas, alabanzas, alabanzas doy al Rey. Santo Espíritu llena mi vida, pues por Cristo yo quiero brillar. Santo Espíritu llena mi vida, úsame las almas a salvar. Alabanzas, alabanzas, alabanzas doy a Cristo el Rey. Alabanzas, alabanzas, alabanzas doy al Rey. I lëvduar Zotim, ju falenderoj dhe Zotim ju bekoftë të gjithë në mënyrë madhështore, për së shpejti.